Nëse në 18 qershor nuk do të mbahen zgjedhje, atëherë bllokohet edhe zgjedhja e presidentit e përpasoj rrezikohet që vendi të futet në krizë dhe destabilitet. Kështu u shpreh nga fieri kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi. Sovrani shqiptar, elektorati shqiptar, populli shqiptar nuk do krizë. E para, e dyta që populli shqiptar nuk do destabilitet. Dhe e treta, që populli shqiptar do të ushtrojë të drejtën e tij kushtetuese që e jep kushtetuta. Referuar zërave për shtyrje apo bojkot të zgjedhjeve nga PD, Ruçi u shpreh se Partia Socialiste do të mbetet e hapur për të diskutuar çdo lloj propozimi për përmirësimin e zgjedhjeve më 18 qershor, por kurse si nuk diskutohet data apo qëndrim tjetër. Nuk kemi asnjë të drejtë ligjore apo kushtetuese që të diskutojmë datën e zgjedhjeve. Në këtë kuptim, secila palë, secili subjekt politik përgjigjen e gjen te kushtetuta e vendit, që një herë në 4 vjet bëhen zgjedhje. Sipas kreut të grupit të deputetëve socialist, mbajtja e zgjedhjeve është përcaktuar në kushtetutë, ndërsa janë specifikuar edhe rastet kur mund të shtyhet.